Ndarja mes Letri Vullës dhe Sara Hoxhës ka qenë një nga temat më të përfolura kohët e fundit në mediat rrëz dhe rrjetet sociale. Dyshja ende nuk kanë folur publikisht për këtë vendim të tyre, ama ishte menaxheri i Letrit, Faton Shoshi, ai që ka konfirmuar zërat për ndarjen e çiftit dhe më pas miqtë e Letrit. Duke qenë se ndarja e tyre ka qenë shumë e përfolur, Sara ka marrë shumë komente që dhe nuk i kanë pëlqyer. Së fundi ka postuar një video ku anonimisht i kërkon komentuesve të largohen nga profili i saj ndërsa ka shkruar: "Unë ku lexoj disa komente. Zërat në ndarjen e çiftit nisën kur Sara nuk u shoqërua nga Letri në premierën e filmit në kuadër të dashurisë ku ajo luan. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.